Prime Minister, we are very happy to be here. Të lumtur që gjendemi këtu për shumë arsye. Por së pari mbi të gjitha për atë çka lidhet me marrëdhënien dhe bashkëpunimin tonë të drejtë për drejtë për të ndarë me ju një projekt apo të themi konceptin e urës mbi lumin Bunë në zonën kufitare midis Velipojës dhe Ulqinit. Which will be now developed as tashmë ajo do të zhvillohet si projekt i detajuar dhe së bashku do ta ndërtojmë. So let me ask kështu që më lini që ti kërkoj drejtorit të fondit shqiptar të zhvillimit të bëj për ju një prezantim shumë të shpejtë. Kjo është koncept ideja e projektimit të urës midis Velipojës dhe zonës Ulqinit, që është edhe kjo pjesë e procesit të Ballkanit të hapur dhe eksploron mundësinë për të krijuar sinergji midis potencialeve ekonomike të dyja vendeve. Ideja e Shqipërisë e Ballkanit të hapur për të shembur mure e për të ndërtuar ura, ndërkohë që Shqipëria dhe Mali i Zi ndajnë mundësinë që të shkojnë nga Mali në Shkodër përmes lumit të Bunës, në Velipojë, në Ulqin dhe përgjatë pregdetit Adriatik. Dy zonat, Ulqini dhe Velipoja, janë shumë afër. Kanë një largësi vetëm 1 kilometër prej njëra tjetrës. Por nga pikpamja e ndërlidhshmërisë janë kaq të largëta. Janë vetëm 73 kilometra midis tyre, kështu që me projektin e urës së re që do të lidhë të dyja zonat midis dy vendeve, ne do të kemi një distancë të shkurtuar 73 herë midis dy zonave dhe do të krijojmë mundësi të shkëlqyera për eksplorimin e ofertave të përbashkëta turistike midis dy zonave. Ura do të ketë një gjatësi prej 310 metra me 3 harqe. Është e kategorisë C1, që do të thotë do të ketë mundësi të përdoret për makinat, për kamionët, për kalimtarët, bicikleta dhe do të ketë dy korsi, gjithashtu edhe pjesën e vend pushimeve dhe të trotuarve. Ura ka një lartësi që lejon kalimin 9 në rastin kur lumi Bunë do të jetë i hapur për mjetet lundruese. Sa i takon zbatimit, ashtu si tha kryeministri, jemi në fazën e përgatitjes së projektit të detajuar. Ky është projekti konceptual. Brenda 2 muajve, ky projekt i detajuar do të jetë i gatshëm. Pra jemi ende duke punuar për të më pas, procesi i buxhetimit dhe i prokurimit do të kërkojë 6 muaj deri në qershor 2023 dhe duke konsideruar vlerësimet paraprake mund të përfundojë brenda 18 muajsh. Kostoja e vlerësuar është rreth 9 milion euro. Kjo lidhet me zbatimin, ndërkohë që këto janë disa pamje nga kënde të ndryshme të urës dhe po kështu kemi dhe një video të shkurtër, 1 minutëshe.
the project and pra ky është projekti dhe siç u shpjegua në gusht do të përfundojmë projektin e detajuar dhe pas projektit të detajuar do t'ulemi së bashku më njëherë. E kam fjalën Fondi Shqiptar I Zhvillimit me agjencin tuaj kushdo qoftë ajo Ministria e Infrastrukturës apo e Transportit dhe do të vijojmë punën. So let me say a few words. So I am very happy. Më lini të them pak fjalë. Jam shumë I lumtur për këtë projekt. Kjo është diçka që e kemi diskutuar në Tiranë verën e kaluar. Ndaj tani jemi shumë pranë fillimit të punës konkrete. Dua të them që edhe në këtë buxhet për 2022-shin Mali I Zi ka caktuar një pjesë të fondit kushtuar urës. Ndoshta nuk do të përdoret dot këtë vit. Por me gjitha të, në momentin që përfundojmë projektin e detajuar në fund të gushtit, në shtator, me njëherë, në mund të nënshkruajmë memorandumin, pse është I rëndësishëm ky projekt dhe kjo është thelbësore, jo vetëm për shkak të 73 kilometrshit që do të shndrohet në 1 kilometër rrugë midis dy vendeve, por sepse kjo zonë, qysh prej fillesës bregdetit në Ulqin, deri në fund të Velipojës, mund të jetë një zonë shumë të rëhisë turistike në të ardhmen. Gjithkush preson që ne të bëjmë shumë zhvillim aty në mënyrë që të ofrojmë komplekse, rezorte, shërbime më të mira turistike, dhe do të jetë njësoj për turistët ashtu si shkojmë ne në zonat tjera të Evropës, si në Luksemburg apo në zonat të tjera pranë kufirit, ku gjithkush do të pijë një birë apo të hajë një darkë në një vend tjetër apo të shkojë për të notuar. Pra kjo do ta lehtësoj shumë qasjen e turistëve. Megjithatë, kjo është po kështu mënyra se si ne mund ta zgjidhim bllokimin e trafikut pranë Shkodrës në pikën kufitare, duke qenë se një pjesë e kamionëve do të kalojnë nga kjo anë, do të jetë shumë mirë. E thjesht nga pikpamja ime, shumë e thjesht dhe është shumë iracionale që nuk e kemi bërë më parë, apo që dikush nuk e ka bërë këtë më parë, sepse nuk është kaq e ndërlikuar për të kaluar lumin Bunë. Mendoj që me këtë urë do të kemi shumë efekte pozitive në të dyja anët dhe ndërlidhshmëria me disë dy vëndeve do tjetë shumë më e madhe. Ura, simbolikisht, dëshmon që nuk jemi vetëm Balkan I hapur, por që jemi në një fazë të re të mënyrës si kuptojmë mardënjet dypaqëse e mardënjet rajonale, sepse kjo nuk është vetëm një urë për qytetarët shqiptare malazez. Kjo është një urë që do të përdoret nga shumë njerëz që vizitojnë vendet tona. Dhe mendoj që kjo është ideja e përsosur, ndaj 100% keni mbështetjen time. Dhe le të ecim shpejt, le të mos nxjerrim ndërlikime të tjera administrative, por le të vijojmë më njëherë drejt projektit përfundimtar. This is now clear because the team has worked. Kjo tashmë është e qartë, pasi ekipi ka punuar për alternativa të ndryshme. Tashmë është e qartë. Duhet t'ju përcjellim projektin e detajuar, njerëzit tuaj do të bëjnë një vlerësim të buxhetit. Në mënyrë që të merremi vesh dhe të bëjmë dakord 100% që ky do të jetë buxheti dhe kjo është diçka e mirë sepse nga ana tjetër pala juaj do të bëjë oponencën teknike. Në momentin që buxheti finalizohet, edhe ne, pra Fondi Shqiptar I Zhvillimit I ka paratë, dhe arsyeja pse e nisëm ta bënim me ta është sepse ata mund t'i transferojnë paratë për vitin tjetër buxhetor pa kufizimin e parave nga rregullat buxhetore.
let's go for it, it will be fantastic. Kështu që leta bëjmë, do t'jetë fantastike. Ndërkohë, më duhet të shtoj edhe diçka. Ju e dini, por për ata që nuk e dinë. We are now building. Tashmë po ndërtojmë rrugën turistike Shëngjin Velipojë, që praktikisht do ta bëj rrugën nga Ulqini deri edhe në Shëngjin shumë të shkurtër. Zhvillim, po, por edhe shumë komunikim që do të përmirësohet për shkak të kësaj. Qytetarët të vinë dhe të ikin lehtësisht, pa bërë gjithë këtë Tour de France, pra këtë ardhje rrotull. Jam shumë mirë njohës sepse ky është vizioni juaj. Kjo ishte nxitja juaj. Ndaj, nuk duhet të grindemi se e kujt që ideja më e mirë, por t'i zbatojmë këto ide mjaft të mira. Kështu që jam shumë i lumtur që të bashkohem me ju për ta zbatuar këtë. Kjo është fryma e Ballkanit të hapur. Gjithçka tjetër që njerëzit mund të thonë, nuk ka problem, por kjo është fryma. Pres me padurim të vi t'ju vizitoj në malin e zi, me shpres brenda korrikut. Dhe më pas, në gusht, për t'ju dorëzuar projektin. Një konkluzion i fundit, jam tërsisht dakord me atë që u tha. U përmend nga kolegu që bëri prezantimin se na duhet ta shohim se si do t'jetë lartësia e urës, sepse shpresojmë që një ditë lumi Bunë do të hapet për anijet, për jahtet, për varkat, mjetet e vogla lundruese, dhe kjo zonë mund të bëhet diçka vërtet fantastike për të shkuar siç që 70 vjet më parë, me mundësinë për të shkuar nga Shkodra në Ulqin apo nga Podgorica e Pir Pazari për të ardhur në Bregdet. Do të jetë e përkryer. Dhe do të na jap edhe një vizion të ri për zhvillimin e përdorimin e liçenit të Shkodrës. Na duhet që ta mendojmë këtë tani, sepse nëse e ndërtojmë urën e nuk është e gjatë mjaftueshëm, ky është një nga elementet që është marrë në konsiderat, dhe sigurisht ura do të jetë e gatshme të lejoj edhe pritjen e të gjitha atyre anijeve turistike të çdo lloj përmase që do të lëndrojnë në lum. Po s'paku le të arrim atë fazën e 70 vjetëve përpara, kur gjyshja ime, e cila jeton të aso kohë në Shkodër, i përdorte këto anije. Dhe ishte kaq nostalgjike për atë kohë. Po të shohësh fotot e Marubit, sheh të vënde kaq të bukura me varkat të vogla të cilat lundronin. E së paku le të arrim aty, e pastaj për anijet më të mëdha, edhe ato do të vinë me kohën sigurisht. Por jemi këtu që të ndërtojmë një urë dhe do të ndërtojmë urën. Letë ndërtojmë urën. Urën dhe njerëzit në malin e zi e dinë që partia juaj ka kuptimin ura. Letë ndërtojmë urën. Faleminderit.